Raporti final i OSBE Odirit i vuri vulën masakrës zgjedhore të 25 prillit të shkaktuar nga rilindja. Raporti vulosi faktin që më 25 prill nuk pati zgjedhje, por një masakrë zgjedhore të drejtuar drejt për drejt nga rilindja. Nga ky raport u konfirmua se më 25 prill vullneti shqiptarve u tjetërsua, pati blerje masive të votave në favor të rilindjes, presion ndaj votuzve në favor të partisë në pushtet, përdorimi i fondeve të rindërtimit për të orientuar votën drejt rilindjes, vjedhjen e të dhënave private dhe personale nga partia në pushtet. Pra, është e qartë që zgjedhja 25 prillit kanë rënë. Ndaj, betejë për zgjedhjet e lira të ndershme është pa kompromis për të shpëtuar të ardhmen e shqiptarëve dhe Shqipërisë nga një band në pushtet.